Në fakt, të rinjtë kanë temat e tyre, kështu që në një forum rinor ti mund diskutosh për temat cilat në base dhe partia vetë nuk i ka pjesë të agendës ditës. Kështu që vetë vetë ju, debatet e brëndshme brënda forumit, apo diskutimet, apo sugjerimet që kanë të rinjtë, kryon një loj dhe temi ndryshimi me temat që mund të ketë partia pastaj edhe forumë i norë bashkëpunon me partinë dhe janë pjesë pra si një mardhënje simbioze mes të dyave. Kështu që unë mendoj që idealja është që temat me rëndësi ku uh, le themi të rinë diskutojnë, diskutojnë të përqohen uh, tek partia dhe në nivelin vendimarës për të ju dhe një zidhje. Por si ardihet të bëtë, me thonë, si përqohet zëritërinve të uh, brënda partijës, brënda pozicionive ekzekutive të partijës? Po, atere, uh, Forumi jonë në ndarë në disa struktura. Ka strukturë gjimnazistës, studentës, profesionistës dhe njësishë. Gjëja kërësore që ne në forum kemi bërë, është kemi lobuar që të që janë nga forumi jonë në rinorë, kënë një vënd në vendimarje. Fjalla vjen në nivel lokal, në kshilën bashka këtë i ranës, janë 10 të rinë nga 61 që ka vetë kshili. Vetë dhe tiju, një njeri një i ri që është në këshillin bashkak dhe që vjen nga forumit, do përqoj tema ose diskutime, apo le themi dhe propozime që vinë si rjedhoj e këtyre diskutimeve. Kështu që le themi përfajsimi është direkt nga një i ri që vjen nga forumi dhe përfajsojnë të rinë të forumit, po jo vetëm të forumit, po gjithë qytetit. E një ta gjënë në pjesën më të madhe të bashkive të vëndit sot që flasim.